im do vi me shenjë. Ti di që vi me shumë qef. Dgjoj, me Tirana po e ngre fshatin e vet. Është në ndërtim sipër. Është në ndërtim sepse pa diskutim kryeqyteti ka edhe ngarkesën e festave të tjera, pra ndryshe nga qytetet e tjera. Festat e nëntorit, organizimet e mëdha, festimet për festimet e mëdha 29 nëntorin, kështu që do kohën e vet Tirana ndryshe nga qytetet e tjera, por prap ndryshe nga qytetet e tjera, Tirana mbetet epiqendra dhe kam përshtypjen që ju krijon pak probleme në programimin e koncerteve të bukura dhe të mëdha qyteteve sepse sigurisht tentata më e mirë sa kam dëgjuar se drejtimin e promovimit të Bashkisë Tiranë, koncertet janë të fokusuara pri datës Krishtlindjeve deri në fund vit. Domethënë është ajo, domethënë ka java e kanë di fashmir që i thitin ata këngëtarët më të mirë dhe për qytetet mbetet pak më vështirë. Tirana për shkak të nuk e ka njoftuar. Akoma. Që që është gabim. Sot dëgjova duket që është komunikuar nëpër lajme. Është komunikuar thjesht pikërisht kjo dhe ndoshta lajmi simpatik. Lajme të rinë nuk e shoh në Instagram, edhe në Instagram ke komunikuar dhe lajme edhe ne televizion informativ jemi, po i kemi të gjitha llojet e platformave të shfrytzuara. Ti do të jesh në shtëpi? Besoj se jashtë, domethënë Shqipëri, në një vend tjetër. Kam dhe një lëvizje të vogël në dhjetor, por i kam lëvizur kaq shumë gjatë gjithë vitit sa me zgjidhje. Tani më pret të mbledhesh. Po do mbledhesh në shtëpi, në qetësinë tënde apo do mbledhesh njerëz? Shikoj, unë mbledh njerëz gjatë gjithë dhjetorit, kjo fundjavë parë dhjetorit. Më iku pa mbledhur njerëz, duke filluar nga java tjetër do mbledh, pastaj do bëjmë edhe një zhvendosje, pastaj ditën e 31 dhjetorit, ndoshta në shtëpinë e mamit dhe me njerëz që na vinë nga Gjermania. Kështu që do duhet të gatuaj një tavolin shumë të madhe që të fitoj eksperiencë për më vonë. Me recetën e përsheshit të Beratit. Të them pak sekretin, mami im është gjys Berat, por ju nuk e dini, prandaj është më i mirë përsheshi Beratit, por e kam edhe nga njerëzit që thonë të provuar që është përsheshi tipik me kulaç. Që këtë vit mendoj që o ta bëj vetë dhe me këtë rast do kem dhe recetën. Me qartë, nuk e di a do ketë vënd për ne në shpinë e Ivës, por gjithsesi. Tetë në vijin, dash zotë do ketë. Mund të vazhdojmë traditat e vizitave, që e ato vizitat e datës. Është shumë e bukur, ajo që më pëlqen në vitet e fundit është që na shtuar edhe festa e Krishtlindjeve, që po bëhet, po aq e madhe si traditë qoftë edhe nga ata që nuk e kanë fetare, që nuk janë të krishterë, por që ajo është një mënyrë shumë e mirë si një para përgatitje, prova generale për të ndezur, në me thënë atmosferën. Po ma janë gjithmonë për të bërë darkat. Darkat në shtëpi, apo që ku shkojmë në shtëpit e miqve, apo që vinë në shtëpin tonë, për mua janë festa më e bukur.